Nën, I tha e bia, po si mune mund me I dashtar mi qëtë mi, mu lut për ta dhe me I fal, a nuk është pak e rand, pak e zorsh me kja gjo? E ama atjer, e mori për doret, edhe pa I fol, e nëzori për I dhomës ko gjanëshin, edhe e bani me ecë në përfusha gjara, në atë hapsin të malë, horizont tjerë zakonshëm, po, sepse e dashnia kështu të banë, të merë, e gjerë për jashta, asoj dhomë së mëdhjes me inade, me smire, me zemrim, edhe të banë me kuptu se horizonti është ma I gjanë. Kështu edhe krishti, në kryq, thret faljen, thret dashnin me ata që ja kanë bat keqen, sepse dashnia nuk din me banë në ryshe, dashnia nuk mundet me të mësu në ryshe, vetëm ata që dojnë mundën me falë, e të një bez vetëm këtë në personave, sepse me të vërtet, dashnia, nuk ta bandë keqen, as ta dëshiron keqen, të liron.